Më mirë pyesi infermierin aty, doktorin, se si është gjendja jonë me tension, kemi qenë të lartë, kush e ka të ulët, kush e ka të lartë tensionin. Greva jonë po bën e shfutën ditë e tretë. Kërkesat tona dihen se kush janë. Kërkojmë rrogat e përparametruara dhe parsaj të shikojmë për lidhjen e kontratës në vazhdim. Ne ditë e tretë grevës nuk kemi parë nga shteti një përfaqësues këtu të shikoj të mirë të marrë vesh për hallet e tona. S'kemi parë atë deputetin e zonës, që po të ishte për votat, do kishë ardhur me vrap këtu, do kishë kërkuar votat. Ku i kishim dhe ku si kishim, edhe plejt në kërkojnë në votën e tyre. Dësa, nuk e kemi parë njëherë të vitë në shikoj njëherë. As kush ka arru, vetëm ka ardhur një sekretar i prefektit. Pas prefekt, as se kemi parë shtetin këtu fare.